Meksika ka nisur eksperimentin e të mësuarit të 30 milion zënësve të shkollave publike përmes televizionit, ndërsa dita e parë e shkollës në Shtetet e Bashkuara u shoqërua nga disa probleme të shërbimit për videokonferenca Zoom. Zoom, që është përdorur për gjithçka, përfshirë takimet e biznesit, mësimet online dhe organizimet shoqërore gjatë pandemisë, është ndalur për pothuajse 2 orë gjysmë, kur gati gjysmë milionin zënës në të gjithë Shtetet e Bashkuara filluan mësimin në distancë. Zoom nuk ka për të ditur shkakun e problemet që ka vënë pa varësinë e njerëzve ndaj teknologjisë në kohën e pandemisë. Shkollat fillore të mesme dhe universitetet janë duke u mbështetur tek aplikacioni Zoom dhe platforma të ngjashme si Microsoft Teams për të mësuar dhe punuar nga shtëpia. Ndërkohë në Meksikë, qeveria ka vendosur të nisë mësimin përmes televizionit pasi atje kanë akses 94% e popullsisë, krahasuar me 70 apo 80% që kanë akses në internet. Shumë prindër në Meksikë janë të shqetësuar për standardin e edukimit nga televizioni, pasi sipas tyre mbyllja në shtëpi do të ketë ndikim fizik dhe psikologjik te fëmijët. Mësimet nëpër klasa janë pezulluar në Meksikë që nga muaji mars. Vendi është i treti më i prekurin në botë nga koronavirusi, pas SBA-s dhe Brazilit. Pas më shumë se 5 muaj që kur Organizata Botërore e Shëndetësisë shpalli pandeminë, koronavirusi infektoi të paktën 23.5 milion persona dhe la të vdekur më shumë se 811.000 të tjerë.